Ti masi je edhe instrumentist, i bje violinës, këto janë me numra, violina, pra, 4, 4, 3, 4, ki viola janë domethonë, pra, ki prodhime ndryshme, për shembull edhe në shablon, po ma merr men që ndryshon në shablon, për shembull të Austrisë, ki të Kinës, ki Ka 3 të 4 të të ka që. Nëse s'gaboj Çekisë, Gjermani. Ja të ka Çekia. Po. Që kjo çfarë është? Ja kum, ja, e bazu? Këte jam bazu në 4 të 4 të po ja kum lu pak planin. Një të rrë kum lanë ma të gjanë, veç pak. A me kanë ditë që s'po bëjke nuk e kisha lanë. Puna te kuferi, kur e shtin kufer, Aha. pak ka problem me hi. Mendova diçka tjetër. Me në ata kufera tjerë që i kena pas është aman, po tash në qëta kuferat këtë, që e shti ato let, këto nuk e zenë që shkam qef. E kom lonë një të rëmat madhe. Për shembull, te ura, kjo ura po. që ngjitet për... Dikush i thot me emërtime ndryshme, po ne po i thom si ura jo. Po ti be kali kena thonë gjithë. Po kali, dikush sa mora, dikush qysh mos, po ne po thom si urë. Po. Ajo, kur e merr për shembull një instrument që ka perde, ose notat që ka çuna sharkia për shembull, ka me ngjitne, po, gitare, çdo instrument tjetër. Kjo s'ka hiç, kjo ka rrafsh. Qato qysh janë gjetë, ku janë gjetë, në çka bazohesh, se ti e akordon telin, telat i akordon violinën, e tash për me janë gjitë urën, me ditë saksisht qysh është në vend, qysh e din? Shkoj me qëtë, përse që ka këto i farë vije në mes, po qëre nuk e lypë kjo të vija, po e lypë maknina. Po tash e lkun, deri të sheh që është mirë. Se në qoftë se e ngre këta maknena, Në qoftë se e ngrej tash këta maknena, po them që nashta s'na bërtet kërkush me këqyr ka, ja. Në qoftë se e ngrej tash këta maknena, nuk e jep tinglin. Se kem të zënë hiç. E tash në qoftë se e ngrej hom, ai që nuk di mi ra, edhe këta ka problem me qitë, po normal duhet m'ja bo një farë pike, dikun tani s'ka me pas problema. E bën një pikë anash, ku i vje kali. Se shumë ka dallim në qoftë se nuk është edhe kali në vend vetë, hetohet e violina. Për shembull te ura tash. Distanca mes këtyre telave, a është sipas shijes, sipas, po du me thonë, pamjes, apo e ka vendin e caktum, ku i qitet, për shembull, teli, për shembull, eja, oja, që po di unë. Kjo drasa që është, po. Edhe kjo tregon. Shkon përafërsisht me të, ju mi dalë pi drase, po... Do me thonë, veç bazohesh po. në këtë pllakën po, këtë që është. Po, në këtë pllakën bazohesh, edhe normal qitë masë ka. E ka qitë farë masë. Po, shpirti e ka rolin kryesor. Qysh don, dhe qenë violina, edhe violinë Stradivari, Nikolaus Amadeus që janë këto violinat më të mira që janë konë, në qoftë se merr shpirtin edhe e qet ma nena, nuk ta jep ajo. Unë për ata ka dhe emnin, shpirti i violinës. E ky është shpirti i violinës. Edhe ma merr men që gjithkushi nuk di me qitë në vend, edhe pse nashta është instrumentist i violinës, po nuk di me qitë në vend. Do me konë mjeshtër. Po shumë ka që janë konë edhe bovaki edhe konë profesor edhe ja kom qitë në vend. Shpirti thojnë për sa të jenë konë qështu. Qatë minut që të rrëzohet, ma shpirt s'ka. Se ka bo vaki del pi veni ky po, shpirti, bje mena, po tani e nxjerr njerin këton kënena. Kum dha shumë dru i mirë, unë ka gjamat e kum pas ngjit, nuk e di që sa vite e kum pas ngjit ka kumdhe. Do me thonë është ma i preferumi? I preferumi është kumdhe, se pi ngjesin do... Kështu, pe marr shembull, kështu trashësia tina, është e caktuma e shpirtit? Ma hollë se cigare, se për shembull, ja, shkon shumë ma hollë është se cigarja. Po, ma shkallojtë është për me... Pse i kam unë, i maj do pa shqipta të thata, për shembull sikur kjo. Ja, kjo është për tjetër sen, është ahe. I kam do dikun për bredhi, kur i ndreqsha këto shpirtat e violinës. Shumë shpejt e ndreq, po masën gjatësinë e shpirtit. Gjatësinë e shpirtit, qysh e ka pas ajo violinë, e merr ato, e në qoftë se i ka hup krejt, është ma problem. Atëherë duhet me qitë, e që do punë ma shumë, po duhet me ja maru. Po në qoftë se e ka gjatësinë që ndryshe, kur e punon fabrika këto, e kanë ata i farë shablone Po, sigurisht. Të tona ku duhet me qitë. Seri punohet. Po, seri punohet. E, ato mos me hup, tani në bazë tina, veç e merr drunin e dhanë edhe shko kërfar problemi. A ka ende mjeshtër tash në Kosovë, a njeh dikon tjetër që mirret me punimin ose riparimin e violinave? Privat, po flas, kështu jo, se na, na, si shtet nuk prodhojmë violina. Po, sikur na tepe ma shumë, kështu që je në gjendje tash qysh e the ti violinën për shembull e ke punu edhe është në gjendje sot kom, po muzikë. Nuk e kom po hale, po për një kum një. Me kam këtë, këta këngëtarët Aziz Gashin, e kam në shoqni edhe në po. Facebook, e tani e kom pas po në Vlotina Demirin, e shumë po. violinist i po. mirë, e tani në do farë komente kështu, që pi punojke vetë aj Demiri. Demiri? A po tyben e kam, po po, Demiri pi punojke vetë. Violinat? Violinat. A një në Shqipni është i mirë. Një kom po emision kështu në Shqipni. Do me thonë Kosovë, s'paska. Valla nuk, nuk ma merr menja. Mirë violinën e ke punu, po. harkun. Jo, valla, harkun duhet me ble. S'ke provu me punu. Po thajshen, që tash, pi bishtit kalit. Pi bishtit kalit. Bishtit kalit janë këtu. Janë gjithë dëlla, ama që ka është gata, kemë problemin gjithë bisht kalit. Në lauta, po, që e kanë pas, aty, lautat ma shkurt e kanë pas atë farë harkun, ama për në violin, është kjo lloj plastike që prodhohen dikun, nuk e kom provu me, me punu harkun. Do me thonë e blenë. Po. E blenë. Po, po. Edhe telat e blenë. A që këta kom maru? Këte urat e kom maru. Po, i kom maru edhe këto pjesë që shkojnë këtina. E kujat e këto, ama harkun me gjeta shkali, s'kesha kalin tem, me provu në herë, kisha provu. Mja nuk dikoj, shkoj nomi dhe fije, thot dikush që ma le. E nërë tjetër sen, çka punon me punë drunit, përveç instrumentit të a ka diçka tjetër që punon? E po është një diçka jashtë, por edhe ma të punëtoria të një, po, si, si lavabo. Po qashtë është, një lavabo, kështë legend që i thënë për qeshme, më ka thonë marë, ma ja marë. E drunit, më mbron në sy ajo, kur vina mrena, se s'kom po kur, mos me të rajtë. Ja, janë Kam shëtit shumë vena, kil, pej materialit metal, pe ma shumë, po, po ki material po, tjetër, po. porcelan ose diçka tjetër, po drunit. Unë i pata thonë, ma mira dru qarri. Në qoftë se bën për haktujt e këtë, druni qarri është ma i forti. I vetmi dru është që e len me shekuj, e len dhe, edhe nuk prishet. Qarri. Nuk, po. Nuk prishet se kallxoj këtë një babgjysh, u konë një farë butije këto, e përpara s'ka pas kësi, qyshe këtë cevat e betonin e kësi, e ka prej një listë madhë, u konë zgarë, e kanë shtitë zgarin aty. Mas 200 vjetë e kur e nxjerr aj, kuq sikur gjaku ishte unë me. Nuj nuk po dike mu prish, që bu po, qarri për që dajke shumë. Çka po do më na punu sot diçka për neve për Po lloj, qitë që të li më konë, ha gati ka e bëj me shti që shtë në bisht. Me shti në të të kallë. Bishti me çfarë druni bëhet? Ohe. Ohe. Po. Jo kjo du me konë i thotë, sigurisht se... 5 vite të garantoj. 5 vite është i thotë edhe që tash të bishti, se janë do maqina tani ka pak që i, i dhanëm edhe me të. Po, ju mësu me këtë maqinën tem. Sa herë që ngjitet bishti, duhet me kontrollua a pe dhen të zhlica për në këton. Se me bu me të qillu kontra, tani ty duhet, jo me dhanë pi këty kënena, po duhet me dhanë Kontra, po. për kontra. E ka bo punë shumë interesant. Këto në kënena u dhanë marë, një në nëntë i bike prapë. Edhe këto sene ndodhin te druni. E kom një të, të përdorin të ma vjetët që thim, po shtin druni. E qaj është. A që ke vjen, do të thonë Po sha, që e provova në këto në kënena. Në qytet që të e provova, që të kalzej që të është. Që, që, që do mu bind, shtin ka pak. Që, Që kjo është, do të thonë kur shtin druni. Eh, po, po, që, si mos ta qet krejt drejt, Po. si mos ta qet rrafsh, shtin Do druni. të thonë, të komandon ka herë kjo vetë, jo ka dush ti, po ka donë ky. Ka bo vaki, s'ko mujt me këtë me prekja, kom lëshu atë, e qëre tash që si të qet që shtë të që, e qet vendën, që? Tash është mirë. Tash është mirë, po për po e kena punu këta bishtat, qysh e prejshëm trupin ahe, një metër, po si ahe, si këtu për vegla pune, duhet më prej, është afati tyne në dhjetor, në janar. Po. Shkueti, ashtu kështu se me bo me marrë nxehtë, ka ona nena e Prishtinës fillon ka pak me marrë ujë, e i qaj shumë me sakicë. U me sakicë i kum pas o, tani shumë vjetë me mater i kum pas, edhe bishtat i kum dhënë me mater, po vëlloj bishti që e qonë me sakicë, që sakica kur e qonë, e qonë ka të lyp druni, a pedin? Shumë maj fort, e maj qëndrueshëm bishti që e ke punu, me sakicë që e ke qo, se këta bishtat që pe punojmë sharë, se ka diku një nyje të madh druni mena, qaj nyje tani po ta prish planin. Me këta janë të sharës, po sot nuk jena shumë me tash më marrë me, me kësi, e qka dush po në ndesh e qesëm një qëteli e gry atë, ndesh e shtim që ta në besht thuj se veç e përfundova, e bona këta, Tash kjo sigurisht me ngjitës kjo, no? Pa, e ngjitet të të. Dikush tash të përdor do farë dy komponent një farë ngjitësi, me të mund është për 10 minuta edhe bishtin edhe kapakun me ngjitë. Është më i shpejt, a? Po, unë se përdori ato. Shkojmë me të të kallë, qysh jena shku këtë në herë, ku të kapet me të të kallë, aty veç na lubën e pe. Mo nuk shkusit. Ja, ja, aty të të kallë. A, dy, kjo që e tjeta, dy komponente e pua? Po thojnë është e mire sene, po një sen që se kum provua, nuk e kum provu ato, ty ben mëj mi as, sën bëj boll mi anis me ta. Jo mësu, ma mirë, se që tash, kjo e kum bo hazër, tash nuk e shti, se kur e shtin bisht, e shtin me ngeli atë. Po, teri vonë me omje, nuk e, kjo tash është e gatshme, kjo i ka punë 3 minuta, 2 minuta, e lyj e shtërngaj. Edhe heq pa e shtërngu që kjo mundet me nejtë qështu. A dolëm të punëtoria në atë pjesën anë e kështu, të bënë në diçka se pak ma vonë kena me të shtimi ro violinës. Apo? Unë në 7% me sharkin ditë. O bo, o bo. Hajde, dojë. Mas pa që harruj bi, po jo pas harru atja. Enver, çka po do më na punu që tash? Që që të lipë, ja heku jashtë edhe mena. Pe gri, do me thonë, jashtë edhe mena. Tani e marrë me e qelëm në dhe. E Për bojmë bisht. Për bisht. Tani të kalzoj edhe kapaku. Qysh i vendoset Qysh e i vendoset edhe kapaku. A demonstrojmë pak qysh, qysh janë nisë me dhane, qysh... Pe hallakatëm pak që tash, po. Hajde. Po, po. Tash më nuk është sikur ma herët që që ka shumë me këta, kështë. I kam unë këta që seret. Po tash po shko puna pak ma... Ma, ma bë modern, me, me, me mjetë. Ma shpejt. Ja, ka lehtësu punën, Tash, sigurisht. tash. E të cilëm, pak se mujnë me na bo pak. Ta shkojmë edhe pak mena me këtë voglën, tani mas me ome, me limë, mas e të bijafe, me këtë limën, ja dho krejt formën, qysh e lyp, tani shkojnë edhe do, për me lmu ma mirë, shkon edhe me letër, tani mas me ome. është procedurë pak më e gjatë, po është po na intereson si procedurë kështu. Po. E tash ku atë madhën, kusën, atë madhën sharkia është e gjithkun. Po. Po nëpër qitelia, ma shumë nuk është e preferume me të se e kom këtë tjetërën tani. Po. E tash Enver, poza tjetër për shembull, se na e dim se me maru një çifteli do të sigurisht ma shumë se i ditë. Edhe nuk na e mundson televizioni komplet ashtu. Kjo për qëtë, për qëtë hesap që e qita qëto, kjo edhe 10 minuta kom, edhe 5 minuta kom punë me qëto, tani e marr e qes jashtë me lim, edhe ja Për me dhonë atë ja dho formën formën mirë, mirë. masi të jepet forma mirë me lim, atëherë shkoj edhe me këtë vogël, e Me pru. bitash në gjysë santini, për mrena që i hiqet që kjo vija në këton që e ka thuj se krejt, e tani qilet këto në bisht, A ki, se ma herë të poshtë një që po ta se qysh është e preme. E, po, po. A e kështu për shikus, se le ta shohin ata se qysh... Që tash, që këto ma herët e, ma herët e bona, e qela në bisht aty në sharë që e kam Kjo është sikur ajo, shabloni njëjtë për shembull këto. Jo, kjo është e dyzenit A. A, më e vogël, po. Po, kjo është e dyzenit G. G. E tash kjo e kom bo hazër, po nuk e shti deri në mramje, u punoj tjera punë, kështu, që atë punoj në mramje, tani e shti ka një ose ka dy. Qysh e ly puna, e shti tani në... Në më thonë që kjo tash, ka mu bo kjo forma V këtu. Që kjo tash, kur të Masi hallohet të kryu që ato punë tjera që Po, e thamë. qeshtu jashtë e kom tjetrin që në këtu, ku e lëmoj e ja hjeku ata mena, po kjo një herë ke veç shpejt, sa më duk qysh po, qysh hiqet e jepet pak forma jashtë edhe mena, tani kur lëmohet mirë ona e epër, masi të lëmohet e epër, tani bëhet qështu, këtë. Lëmohet ona menshme. Tash kjo për shembull kur të kapet bishti. Kjo sigurisht ka me i edhe një herë më jo dhon ajo me ardh në nivel i njëjtë. Rrafsh. Për shembull, kjo me këto ose këtu. Jo, jo këta e kapi e shtin të t'kallë qështu. Që kjo pjesë për shembull, që që Qështu e shtin të t'kallë, tani kjo prehet ku ti vjen hesapi e këqyri me shablon, i prehet që kjo copa përreth, që të lije këto, e i ngjitet, i ngjitet copë kumdhe. Ka më në arë. Ka janë notat, për shembull që aty ku janë notat, apo? E ngjit, po. Jo, tash, jo, kjo ka edhe përjeshi, edhe ka përfercus për onë tepër, që kjo vjen qështu, që që të i ngjitet kjo, do me thonë pi qytyt, dikun qëtu, ku lidhet me kapak. E kapoki për shembull qysh, tash, kur e pe ma shembull dhe ke krye që atë farë pjesët, kapoki kur i ngjitet? Kur shtrëngohet kjo në të t'kallë, në bisht, atëherë nuk e hjeku pi me një lehiq, s'pari e qes atë copën e kumllës, e ngjes, tani e marr kapokun e vizatoj, e prej kapokun, tani lidhet komplet me njëherë kapokun me gjithë këtë copën që ngjes. Se dikush e bjen e len qështu, kështë. Po. E le kejt drejt, po për me lënë kështu kejt drejt, ti duhet mi ashtu tani një copë, Krejt, komplet. Skaj bishtit, po. Jo, ato se preferoj, ma letë më bjen me pre qitu një copë, ja prej këta shumë shpejt ja hiko, edhe i vjen ato edhe ka përjeshi, edhe përforcus i onë tepër, që tash telat në qoftë se mon shumë dyzen nalt, për ngrehin ka ngrehin, pak po, po, bishtat. po, po, se Atëherë po, nuk ka, presion. nuk ka shans me ngrej këto në bisht. Do me thonë kjo është e përfundu me veç me hi në të t'kallë, në bisht e tani me vazhdu me kapak. Po më intereson që to Enver ma herët që e cekëm që lavabo. Po? Çfarë druni është që këtë? Dru arë, është dru arë, tybe, këta përpara nuk i kum punu, me dit, kisha dit me punu edhe përpara, por nuk kum pas përësi, e tash të merr një përësi, ma pruni atë lavabon për qysh e ka formën që kë e vizatrova, Që në këtë anë e ka pak ma jashtë, në këtë anë e ka Forma. Drejt, e po më vynë, tha, qështu, tha, formë, tha, që ti la babosh, tha, a ma bën, thash, po, po ta bëj. E ky tash është në përfundim krejt që kam edhe një orë punë të pak mja, mja, mja ndreq këtu se kum të shpue, po pak një farë veni ku vjen ajo ceva që ngjitet, po tani ish interesum me gjetë arë, dru arë që ashtu të zgarë, që ka në farë zgërë mena, veç mja jek livoren, edhe me bo që me hi tani cevin të. Krejt më dok dru, po me drunit. Krejt më dok dru. Të kosh një marakli drunit, oj. Ai ka fabrik drunit edhe ka punëtor, i ka thënë ai, me të lonë për dru edhe do drunin shumë me dan ai. E ty be frik ma ka pru këtë, po, hajt, thashe, po madhësinë e ka gati ma shumë se sharkia, nëse sharkia gryet ma fell, po ky i madh e zhbëll. Që kjo ponje, kjo dru ponje. Tash dikush e lyp të madhe, kam të madhe, dikush e lyp ma normal, kam ma normale, po pa e bo qështu, kjo ka nejt ponja 3 vjet, ka nejt këtu, tani ku marrë kom bo kështu, kjo më e ka dhonë provimin që mu qa, nuk, nuk ka shans, se pa e bo qështu nuk ban. Edhe janë dikon që 4-5 muj i kom kështu, mas 2-3 vjetë e bo më tek me maru një, këtu më sprishën. E marrë po nej. Qishtu i lo, që sikur kjo Citelia i punoj ka herë edhe me qysh kështu se kum pas një për Beqir Prelezi u kon Në forma që... Edhe sharkia edhe citelia u kon me qysh. E ka herë kujtoj ato e punoj naj një e lo qështu për veti. Ka punë edhe pak jo me, me atë limën me, me të hëllu edhe pak. Po me ra bin mirë këto që janë kështu se di pse e kanë ma nen, me ra bin mirë.